përsëri në lidhje me Sigin, Sigi Gjini, balerinë shumë e dashur e shumë viteve më parë, gati 10 vite më parë. Dhe pas një pauze e kemi mundësinë pas këtij pushimi të gjatë ta kemi këtu në televizionin Klan përsëri këtë herë si të ftuar në Shije Shtëpie. Sigi, po thonim që të ka marrë malli shumë për Shqipërinë kur e nisëm bisedën, edhe për televizionin Klan, edhe për skenën e të gjitha me radhë. Çfarë të mbajti kaq gjatë larg dhe a ke ndërmend të kthehesh? Atëherë, vitet e para normalisht ka qenë tepër e vështirë për mua që unë të mund të merrja një udhëtim ose televizja në një rrugë shumë të gjatë, por më pastaj ka qenë çështja e kohës, prekupimet e mëdha këtu për të siguruar ato terapitë e nevojshme. Do të thënë, ka qenë një jetë intensive dhe e mbushur, ku ishte e pak ajo koha dhe nga ana tjetër unë nuk mund të organizoja vetëm të gjërat. Tani vonë kam filluar, e kam marrë jetën time në dorë duke organizuar vetë çka unë dua dhe patjetër që mendoj që një ditë shumë shpejt mund të rikthehem dhe në Shqipëri. Ke fituar një lloj pavarësie, do të thuash, ë? Po. Bëhet shefi shumë për këtë. Kur bëhet fjalë për rikthim, mendon për të rikthyer për kohë të shkurtër, mbasi për pushime, apo mendon që mund vish për të jetuar sërish në Shqipëri? Si fillim, sa për të vizituar Shqipërinë, miqtemi dhe nuk e di më vonë, po si fillim është thjesht duhet ta planifikoj vetëm për. Por këtë ka marrë mallin më shumë? Kush është një emër që njerëzit e parë që do takoje dhe vendet e para ku do të shkoje? Atëherë, familjarët e mi janë të gjithë këtu, dhe unë do doja, shoqëria është ajo e para që do takoj, tjetër njëri nuk kam. Shoqet e mia të ngushta, të cilat kam kaluar atë vitet më duka të jetës time. A kanë ardhur ato në Gjermani për të takuar? E keni ruajtur një marrëdhënie gjatë këtyre 10 viteve? Po, patjetër që po, shoqet e mia erdhën vitet e para, më vizituan, ishte vërtet shumë bukur, por më pas janë ato mundësitë që nuk të lejnë të vish, të takohesh, prekupimet, angazhimet që ato kanë dhe ka qenë pak e vështirë, por ja. Plus ka qenë edhe pandemia, ka pasur shumë gjëra gjatë këtyre viteve që i kanë lënë njerëzit të mbajnë lidhjet nga interneti, nga telefoni, kështu që. Po, Ersela e cila ka qenë dhe ajo pjesë e televizionit Klan, ajo ka ardhur më shpesh, me atë kam kontakte përditshëm. Dhe ku doni të shkoni kur të vini? Cilat vende do të vizitosh? Kë ke në plan? Ose kë do dëshiroje, se ndoshta nuk e ke planifikuar? Nuk është planifikuar akoma asgjë, po nuk e di. Do e lej veten të surprizohem. Hajde se është bërë shumë bukur, është përmirësuar Tirana dhe të gjitha më gjërë në këto 10 vjetë. Kështu që do kënaqesh. Ndalemi pak edhe tek rimëkëmbja. Qoftë emocionalisht, qoftë fizikisht, të është dashur të punosh shumë. Na the që ke bërë terapit, të gjitha terapitë e nevojshme, ke patur familjen afër, ke patur miq afër, me veten tënde, qoftë edhe kur shtrihesh për të fjetur gjumë. Si punon? Pra, si ke punuar gjatë gjithë kësaj kohe? Çfarë të është dashur të bësh që të jesh më e fortë? Atëherë, unë gjithmonë jam munduar të fokusohem tek gjërat pozitive, të mendoj pozitivisht. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse nëse fokusohesh tek pozitiviteti, atë do të rreqesh mendimin tim dhe nuk do krijosh ato mendimet e errëta në kokë. Patjetër që dashuria ka qenë ajo që gjithmonë ka dhënë forcë që unë të shikoj gjërat. Dashuria për? Dashuria që unë marr nga familjarët, nga prindit e mi, ajo është një forcë shumë e madhe që më shtyn mua që unë të vazhdoj të punoj dhe të eci përpara për të përmirësuar. Sigi, ti ke mbushur sa vjeç me datë 26, të urojmë edhe 100? Faleminderit. Para pak ditësh ke festuar ditëlindjen. Po, sa po mbusha 32 vjeç. Edhe 100 të tjera. 32 vjeç, vajza bukuroshe që nuk duket fare për 32, dukesh akoma dhe më e vogël. E kishe menduar në cilën formë
të 30-tat. Zakonisht, për shembull mua personalisht, përpara se të mbushja 30 vjeç, më duke ky numri 3, një numër babosa e madhe do jem 30, po tani jam shumë e lumtur, më duket më bukur se sa në të 20-tat, realisht është më bukur. Si e kishe menduar ti? I kishe ndërruar ti të 30-tat e tua? Patjetër më ndryshe se tani, kuptohet. Por mendoj që kjo mosha është shumë e mirë sepse njeriu është më i pjekur, di më shumë, ka marrë më shumë nga jeta. Edhe realiteti është më i bukur nga se kisha menduar. Dhe cilat janë ato ëndrat akoma aty në sirtar që do po i zbulon një nga një dhe po i realizon një nga një? Çfarë dëshiron që të bësh? Atëherë ëndrat janë të pafundme, por ëndra më e madhe është gjithmonë ajo e cila që një ditë unë mund të ngrihem në këmbët e mia, të bëj diçka më shumë, dhe patjetër që po luftoj për ditë. Kjo është më e rëndësishme. Deri tani çfarë thonë mjekët, me gjithë mjekimin që ti po merr? Ka një shpresë që ti me anë të mjekimit që po merr, që po vazhdon akoma, mund të ngrihesh në këmbë? Patjetër një shpresë që ndron gjithmonë me kontaktet që kam pasur, por gjithmonë është ajo lufta me sigurimin shëndetësor, pasi këtu vërtet Gjermania është një vend shumë i zhvilluar, por është dhe një burokraci tepër e madhe dhe ka dhënë okej disa të tjera, unë nuk mund të marr atë terapi, dhe gjithmonë për ditë është një luftë për këtë punë. Po megjithatë unë shpresoj që një ditë do bëhet më mirë. Besojmë shumë që do t'jetë më mirë. Kemi hyrë tani në momentin kur ne duam mesazhet. Habibe, do të bëjmë edhe një shkëputje të vogël publicitare dhe veçanërisht nga ty, por edhe nga Sigi që me historinë e saj na tregoi, të mendosh pozitivisht është një nga gjërat, përveç se të afërmit, na ndihmon me ca këshilla se si të përballojmë sfidat e mëdha nga këto që janë transformuese të jetës. Publicitet pas pak.